Ah, faleminderit shumë, Mihri. Valla bre p'ju marr lakmin qëto fustana po mirë po dilni. Nëse dhe jemi kuku, që su keq më. Ko ke bojë kuqe si trëndafil. Gjom na bie dhe mu një po, drejt që hangët veç për veti këshyrin. Ki, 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 po. A diçka e s'ni për ju. Dardane! Aj Dardane! Dardane! E bre që adrije që ki? Po dil ma, çka je tu ba ti? Qysh çka je tu bo? Po de? A pishe s'jam në samit Berlinit. Samit Berlinit? E qa po ban aty mej? Pja moj Merkelit qirin. Që Merkelit qirin? Sa dhe atje fëshnal rryma? 4-2. E ati makaronit, qa pi man atina? Kune? Makaronit! Pja moj agrigotin se s'pilleske. Që he? E dhe që tanti, a një dhe i Dardane. Ja ti besnjeva se në samit që të guqë, po shkën me nërë me thonë. Jo bre! Ti be. Hashimi Ramushi Edi, a di si kur kjetë që ako amerikani, gjermani dhe shqiptari. I kishin hy pa cëllit. Pa cëllit? Po. Më i kanë hip, i kanë hip më ati pas po din mi zhdryp më qkretit. Jo më gjetë, je i kanë hyp apet. Ku i kanë hyp? Në aeroplan, po ku kanë mi hyp ti Dardane, ku i kanë hyp? Dhe me thoj pas kanë hyp privat. Privat, valladia, ti ka tria, ti tre, ti kanë zdryp pa cëllit, a i kish qarues me naj sen fund. Me kaj sandwich. A sandwich, e drije që i thanë. O bet, o sherbet. Falaj Dardane e ti një krane. A ma hi me beta nive. Jo ti beniva sen se diçka s'po dalë dhe s'po ni. Qysh mos niva njeve, Hashimi e Ramushi i kishin, i kish dalë viza punës, ishin shku për Gjermani me punu. Shihe, me punu në Gjermani. Në Gjermani. Se këtu në Kosovë e knaqen krejt veç edhe atje. Po ti be, tha kena me bo Gjermanin si Prishtinën. Trije që kam. Hajtë një se me shme është Merkel ka ti bi ti për zë I ka go nonës vet. Oh. Dardane, a ka me një unë të shtash ati? Ti ki me e fël. A Dardane a nive mëj? Je ti be sen s'niva. Qysh më s'nive heq kur gjë, a? Je ti be se kesh Ramushi! A e nive Ramushin që ishi përtiti aty në konsullat? Ti be se kom nise me gjermanisht kur qysh s'jam. E që pa shqip i ka përtit, a Ramushi gjermanisht si përtet? Shqip! E masi i ka përtite që ka bo Ramushi ma vën? Kur gjë tani ja nisi me knu kitë kongën? Oh my Kosovë, oh my bukuroshe, ani rretham rrethe, oh my qoshem qoshe, ani rretham rrethe, oh my qoshem qoshe, oj Kosovë, oh my lumjati, Që më gerini, që më gerini. Ani tanat mirat, oj Kosovë, ani tanat mira, po çfarë të mira në Kosovë? Cilat janë të mira për pas një Behramit tem që është i mirë tjetër sen të mirë në Kosovë, tipen ka. Qatë Behram ton pekin. Kush më i peka? Tash më se qelë. Behrami tema? A va i dhe be. A i ndove këtë të mushtishtit, a i nive? Ja ty be niva sens niva. Qysh si ke ni bilbilat, a? Ja ty ben ka një beti bilbila për pas një diploma se në teras ku ku mbajshin. Bet, për ata diploma o kohë mamuti dhe shaqir cërvadiki. A i njeve ti bilbilat e mushtishtit? Po çfarë të nini qysh mi një e Dardonës janë ba pike 5. Shiretja dhe motrat Mustafa. Qa këshin ba? Ja këshin bo taks 100% njëna tjetre. Ja mjesi kish kris bet. E zez dita. Oj Dardone. A nite mëj. Për ti besan që këm nise që të në samit? Mëtra e Sofisa e mëtra në lëpë. Që qa pas ka boja? E kish hongër qeni mëj. Ku ka dek motra Sofisa? Po çfarë dekni motra Sofis po të qeni? Çfarë dekni aja për marak? A njeve qa kish thonë Ramushi atje në Gjermani? Qa kish thonë Ta, Dardane? unë e du, e qmoj dhe e vlerësoj shumë arsimin. Kan? Arsimin, A vish arsimin a? për ty E be. Behramin tem kush ma den? Ko kush e del, ko kush e del. Ja ti bu knaqë me toj Dardane me Behramin në mal, Po shkojna me marrë dru, ai fa fapun e tërt, ai fa fapun e tërt aty drunin. Kush ta mon mos kanë mal? Jo më s'po tham për, o zot që vish krejt senet i merr negativ, a nive mëj? Jo, të sen s'këm ni. Ish liru mishi. Pse kur e kam zonë? O ta hong dreqi krytë e qurë, po nuk thash që e kanë zo, po liru se ako shtrejt u bo ma Ehe, lirë. menova se u konë në arrest shtëpiak në friz 3 muj ditë frizi. Se gjatë që u duket në pamje të para, në dytë nuk e di. He Dardane, he, fal. Po shkojna. Ku po shkojmë? Te të metën e ti të tut. A po vjen ti te të met? Jo ti dhe po shkoj te tut. Ndrani sonte, ndrani, ndrani. Hajde Dardane. Jo. Oj Dardane. Një krone. A ku po me gatua ki të promë? Jo, unë atë promë gjithë ke kur s'pehan. Po a baja. Ma mirë po. toze. A ne, a po më thirrë në kafe, a po të thirri? Vëllaj që është dush banja. Unë jam e hopme. Ti udhëston unë temës, hajt tung. Ai asfalt e kanë shtru, s'ka Hajdeni te na, te na pini kafe, te motrat braha, hajdeni. Po, Hajde Dardane, hajde bet, Dardane, hajde. Qiti. E kanë qëllimisht veç me na kallzu që kanë fustonat e mirë, po edhe na. Po normal. Edhe jo, edhe jo. Hajde. Dhe jemi rikthyer, jemi rikthyer në një moment të bukur të spektaklit tonë sepse do të vijë një musafire tepër e veçantë. Ajo do na sjellë këngën e saj të re. Nga një krijimtari, një piramidë e, e madhe, e bujshme, sonte nuk do të zgjedhim vetëm atë këngë, po do të zgjedhim edhe.